Përshëndetje edhe për juve, për gjithë shikuesit e televizionit Dugagjini. Gjendem në Reporting House apo shtëpinë e raportimit. Është një ekspozitë 3 mujore që tregon faktet të cilat i kanë mbledhur televizionet e huaja për krimet që janë kryer në Kosovë në luftën e fundit, por për pos këti misioni, Reporting House kësaj radhe do t'i mbledh gjithë ata që dëshirojnë të vinë në ora 14, ku do të bëhen prezantim apo ekspozit për me artefakte të viktimave të cilët kanë qenë pjesë e masakrës të mërshme të Srebrenicës, cila tashmë sot shënon 29 vjetorin kur Serbia kishte kryer këtë akt mbi popullatën e Bosnjës dhe Hercegovinës. Në këtë pjesë të Reporting House është një pjesë atje e cila është dedikuar pikërisht këndit të Srebrenicës, por ne nuk mundemi të shkojmë në atë pjesë përderisa e njëjta do të shfaqet në ora 14 dhe presim që të shohim se cilat janë ato artefakte të cilat kanë zgjedhur ti prezantojnë. Bëjmë dije që ekspozita e Reporting House u mundëson gjithë vizitorëve të udhtojnë në konfliktin që po vlante gjatë viteve 1990 nga i cili lindi Lëvizja Guerrile e Ushtrisë Lindore të Kosovës që më vonë shpërtheu në luftë. E po ashtu, pas kësaj, tashmë sot do të prezantohen edhe artefakte nga krimi i Serbisë që kreu mbi Srebrenicën dhe gjithë qytetarët që psuan nga ajo masakër. Presim që ekspozita të filloj në ora 14 dhe gjithë shikuesit e televizionit Dugagjini mund të ndiqni se çfarë janë prezantuar në edicionet tona informative tjera që vinë pas orës 14 dhe të shohim se çfarë prezantohet nga kjo ekspozit. Pra, po na mban deri në orën 2 që mos i shohim artefaktet, ku pikrish do të shpalosën pra në atë ko, a është mësuar, a do të ketë në këtë qendër, në këtë shtëpi të gazetarva, po Reporting House që tashmë quhet, ndo një aktivitet tjetër dhe ndo një pjesëmarje në këtë ngjarje, Dori? Po, do të jenë të pranishëm familjar të viktimave, po ashtu në këtë ekspozit është eftuar edhe zëvendës Kryeministri a Kosovës Emilia Regjepi, cila do të jetë pjesë e kësaj ekspozite, por për pjesëmarrës tjerë nuk është njoftuar akoma opinioni publik, por sa po të filloj ekspozita të shohim se kush do të jenë pjesë, pa tjetër që do të mundohemi që të flasim e ta që nga tregojnë edhe ata eksperiencën e tyre, se si e kujtojnë apo qëfar i kanë treguar për Srebrenicën. Qartë, Dore, të falendrojmë pra për timin, pun të mbar tutje, do të nëmbash të informuar dhe për mes video pamjeve, teksteve dhe në portalin tukajgjini.com. Pra,